Tonë morrin, unë e sen, po të kallzoj veç të që të lu, që të pëngjit burrit, që kum pas ushtar, se sen unë tjetër për shtetin ndihum, s'kam, dhe jenë orë gjithë gazetarët, kanë vetëm, kanë morë në pytje, krejt, sen që ka të në përqik, a si kum dhonë bukë, non stop kanë dush vetë ti, unë. E derisa një vajzë iu vra në rrezik gjatë luftës, e kishte edhe të birin. Sikur mos të dinte mjaft që mezi shpëtoi nga më e keqja pas disa vitesh, për nënë Fazlien dhe familjen e saj, gjithçka ishte bërë edhe më e vështirë, kur i biri ishte përballur me një sëmundje. Në luftë, në luftë. Ka hi keq, a dhe zërë të jikë e në zonë një vas. Të jikë? Të jikë, e në kone që që shë kanë shty thëmija një vaz, e i ka ro. Në midis të një ka pas shky varën qëto. Në Ballkan me vaz. Në kokë, se kë me qëre që marrë ke burri jam, se s'kesh me shka, me së vetë, hajde në të një muj, në Romë, hajde, tani hini me ta pulla, këtë gja mirë, tani erdhën punë, i murë, kam të mirë bërë. Pavarësisht të gjithave, dashuria e nënës Fazlie ishte bërë forcë për kalimin e çdo sfide. Lidhjen e fortë me fëmijët vazhdon ta ketë mision të jetës. Madje ajo tregon ndjesinë kur ishte bërë nënë për herë të parë. Pasha Zotin më ke ngushtu boll. Veç me drejt Zotit, edhe unë s'kam me të rrejt, as kum rrejt kujt dej sot, as e kam menën dej des me rrejt. Shkurt, ato e kam kështu me, as më ka rrejt baba, as nona, as kërkush prej familjes tem, për dej sot, halo s'ka ndodhë kurrë. Edhe s'kam me të rrejt. Vallo, këm ka linë qika madhe, ka thonë dikush, a ki qef qika në gjallë, o veç dhe të shishnush. Vallo, kërë e kum po qikën, shënër si mulla. Për pasha Zotin, 50 djemë me pas folë Zotin. Si sha mërzit, dikush mërzitet. Unë thamë dhe qika binoke me folë Zotin, unë e jam me knast. Të përënja. Se për djemë, për pasha Zotin. Mu të jem asë një unë s'me mita. Ato në thujnë, të ashtu m'ja hi shpejtën, se s'moj, e të thash se s'kam më të rrejt, gjithë, këta, thujnë, vallohi, nona jëtë e Fazilja ma shumë, e tanë se i dinë se e danë ashtu. O pasha Zotit, tham Zoti madh është aty ku shumë fort. I du tret, i du njajt. I ko që i ka dy djemë, për pasha Zotit s'me mi do.